Tani do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë me Skype me kryetarin e bashkisë së Kuksit, zotin Safet Gjici, për të sqaruar disa nga argumentat që kohët e fundit duhet që kanë vendosur atë në qendër të vëmendjes. Zoti Gjici, mirëmbrëma, përshëndetje. Mirëmbrëma, përshëndetje. Gëzuar festën, nëse e festoni Krishtlindjen, por gjithsesi është një ditë për të uruar për këdo. Po, gëzuar gjithë festën e Krishtlindjeve dhe Vitneri, patjetër që e festojmë sepse edhe këtu kemi shumë qytetarë që festojnë, kështu që ju uroj edhe një herë gëzuar gjithë festën e Krishtlindjeve dhe Vitneri. Të falenderoj që jemi ne. E nisim me një herë me një argument që dje redaksinë e lajmeve në ABC e ka bërë të analizoj pak e të qëndroj pak. Është vendimi fundit që është diskutuar në Këshillin Bashkiak të Kuksit në lidhje me rritjen e masës për disa taksa vendore. Dhe këtu e kam fjalën për taksën e ndikimit në infrastrukturë, një taksë që kishte të bënte me linjat e transmetimit të energjisë elektrike dhe të internetit. Mund na shpjegoni pak më tepër pse po i rrisni këto taksa? A do t'jetë kjo një barë që do t'paguajnë bizneset e më pas qytetarët dhe a keni ju argumenta të mjaftushme për të marrë një vendim të tillë në një kohë të vështirë krize në cilën ndodhemi? E para njerë nuk është e vërtet që janë rritë të dy këto taksa, është një gënjeshtër në fakt i trillim dhe thosha politik, sepse taksa, sa i përket taksës linjës internetit, dhe linjës kablit energjisë elektrike nuk kam pësur asë një rritje, por është një taksë që është vendosur prej vitish që njëra është 6.000 lekë për kilometr linear, që është taksa internetit, dhe tjetra është 10.000 lekë për kilometr linear, që është taksa e kablit elektrik, naturisht ku përdorën për qëllime biznesit. Pra që ka qënë, nuk është shprek asë i taksë, dhe të gjitha taksa tjera, nuk janë prejkë dhe po ju garantoj që mund t'i krahasoni taksa që sot bashkia e Kuksit ka në krahasimet i gjithë bashkive të Shqipërisë, janë shumë hemër të ulta se në çdo bashki. Nuk është e vërtet që taksa e ndikimit në infrastrukturë do të rritet nga 4% në 6% në 2021-shin? Lutem, nuk të thash, është gënjeshtër taksa rritje taksës për linjën elektrike dhe për linjën e internet. Pra, këto taksa nuk janë prek. Dhe për ju them, ke keni dhe ta afishuar në webin e bashkisë, taksa e linjës internetit ka qenë, është dhe do mbetët 6.000 lekë të reja për kilometr linear. Taksa e linjës elektrike për qëllime biznesi ka qenë, do mbetët 10.000 lekë të reja. Pra që do të thotë, nuk janë prej këto dy taksa, sepse e kam dëgjuar me vëmendje edhe zotrinë që ftiste për rritje të gjitha taksave, nuk është vërtet. Zoti Haximali, në fakt, do me thënë, po mundoheshim të analizonim pak një dokument që kishte mbritur në redaksin ton, pa që në të sigur se qëfar vendimari e keni marë. Pra ndaj, unë ju kam thirur sot që të kemi të lidhje të drejt për drejt. Ju falënderit për përsharim, du të sharohet të opinion publikë dhe sidomos qytetarët kuksian, që nuk ka rritje takseve asë një takse, përveç një takse të infrastrukturës. Po, mbetemi pak. Pra takse infrastrukturës që ka të bëje me qëllime biznesi, pra për shoqërit e mëdha që kanë interes të ndërtojnë kulla në Kukës. Mbetemi pak tu, zoti Gjici, po. Pse po e rrisni këtë taks dhe qëfar përfitimesh do të keni nga kjo taks? Do me thënë, e keni sqaruar për biznesin, për qytetarët, rritjen me 2% të kësaj takse? Po, tani, ju e dini shumë mirë që bashkia, kur miraton bugjetin dhe paketin fiskale, e para punës një bëtë gjitha publike. Është kërkes e ligjit. Dhe në kemi bërë këto shkallë për të hartuar bugjetin dhe për të miratuar paketin fiskale. Dhe natyrisht, kemi dalë me një vendim që në liqë thuo që nga 4% dhe 8% është taksa infrastrukturës. Pra jemi brenda liqit dhe nuk kemi vendosur taksën në masën 8% që është maksimalia, por kemi vendos taksën me 6% për kujdes, du të asëqaroj mirë sepse këtu fillon bot politik me sukur ne kemi rritë taksa, nuk është e vërtet. 6% është vetëm, pra ato shoqëri
ose për ato biznese që kanë qëllime të ndërtojnë kula shumëtaqe, hoteleri, pra për shoqëri që kanë qëllim për biznes, për shitje. Dhe kjo është taks që shritet vetë, që shrit për bashkinë e Kuksit. Sa i përket taksave tjera, ne madje kemi unë 30% taksës, si dhe më taksën e Vanesës, apo edhe të taksën hapsirës publike, që e kemi falur, nuk marrën taksa për 12 muaj, për marrën taksa për 7 muaj në Kuksit, se the hapsirë publike në Kuksit shqytëzohet vetëm 7 muaj, 5 muaj. E qartë. Dhe për shkak të pandemisë, ne kemi përë dhe këto ulje taksash. Shu që, duke parë që në Kuksit kemi një zhvillim tashmë, dhe ne kemi gjetë të bashkinë në Kuksit pa plan zhvillimor. Pra plan rrugullus, ne kemi hartuar tashmë dhe jemi në pritje të miratimin nga këtë e Shqipërisë për plan në rishë zhvillimor të Kuksit, sepse nevoja dhe për të zhvilluar këtë në Kuksit tashmë, me që aeroporti Kuksit është drejt përfundimi, dhe do kemi një mega zhvillim tashmë për Kuksit, dhe du të kujtoj që për 4 vjet që kanë qenë ata në krye të kësaj bashkie, nuk kanë dhënë qoftë edhe një lejë ndërtimi për ta zhvilluar bashkinë e Kuksit. Mendoni që rritja me e kuptoj. Mendoni që rritja me 2% e taksës së ndikimit në infrastrukturë do të ketë reaksion nga bizneset që operojnë në këtë sektor dhe do të rëndojë në financat e tyre? Asnjë reaksion dhe nuk ka ndikim shumë të madh në financat e tyre, sepse ne kemi konsultuar paraprakisht, si ju thash, dhe gjencën publike kemi bërë, sepse është kërkesë e ligjit, dhe sa i përket pastaj ndërtimeve që janë ndërtime individuale, taksa infrastrukturës është 2.5% me ulta në gjithë Shqipërinë. Pra Kuksi nuk janë prekur asnjë taksë, nuk është rritur asnjë taksë. Po shikojmë taksat tjera, taksën e pastrimit po themi, është me ulta në gjithë Shqipërinë dhe të janë verifikueshme. Janë verifikueshme dhe mund të hapni webin e bashkisë, edhe aty ku është janë përcaktuar edhe me vendim këshillit gjitha taksat e bashkisë Kuksit. Do t'i bëni, e kuptoj. Kam edhe një pyetje të fundit për taksat. Kam edhe një pyetje të fundit për taksat. A do t'i bëni transparente argumentat për mënyrën se si keni parashikuar, po themi, buxhetin për 2021-shin, përfshirë këtu uljen e disa taksave dhe rritjen e disa taksave të tjera? Do t'i bëni me dije për publikun, po themi, relacionin që i shpjegon saktësisht argumentet për çdo lëvizje që keni bërë? Tani, çdo gjë është publike në fakt, sepse taksat nuk bëhen në mënyrë të fshehtë. Rritje taksave apo ulje taksave bëhen publike. E kam fjalën për argumentimin e tyre. Po, edhe për argumentimin, edhe kur kemi bërë dëgjesën publike, kemi bërë edhe argumentimin, pse kjo taksë infrastrukturës, jo edhe herë, jo për individ, nuk është rritje taksa infrastrukturës për individ, ata që ndërtojnë vetë, do të kuptohemi. Pra, është rritje taksa për shoqëri që kanë bizneset e tyre, janë biznes dhe do të tregtojnë qoftë banesa, qoftë edhe bizneset mëdha, sepse thash edhe herë është një kërkesë e tregut, me që aeroporti shumë shpejt do vinë në funksion dhe tani ka nevojë në Kukës që të shtrimi në planin zhvillimor për të zhvilluar qytetin, një qytet bashkie, bashkë me drejtorinë urbanistikës, që nuk bën zhvillimin e qytetit, atëherë nuk e kuptoj çfarë vizioni mund të ketë një qytet bashkie që nuk mendon dhe ka 30 vjet që nuk është menduar për një plan zhvillimor të saktë dhe të mirë për ta zhvilluar qytetin e Kuksit. E saktë dhe e qartë. Argument dhe me argumente tjera që janë përcaktuar nga inxhinierët, nga specialistët, nga ata që arkitektë të mirë njohur, që kemi bën plan zhvillimor dhe e kemi quar për miratim, plan rrugullues pra. Kjo do të thotë që ne nuk kemi prek asnjë taksë që ndikojnë drejt për drejt këtë qytetar. Dhe ai zotëria specialisti që ka qenë i shoqatave i 7 ish kryetar bashkive të gjata, unë e gjohë më mëndje, por ne nuk kemi cënuar ligjin mas i vënd. Janë taksa, dëgjoj, të shpjegoj diçka nga çfarë tha zoti Haxhimali dje në studio. Janë taksa të pa precedenta, nuk ka ndodhur ndonjëherë që të ketë një taksë për linjën e internetit apo për energjinë elektrike. Pak të në këtë, tha zoti Haxhimali, dje në studion e Radar. E ka shumë gabim zotëria, dhe edhe me ato bashkit djatha që ka qenë a i zotëria në ato shoqatën e 7 ish kryetarët bashkit djatha, po që kosh kanë taksën e internetit dhe taksën, por e kuptoni që qëfar do me thonë taksa internetit?
Taksa internetit për kilometër linear ne kemi 6000 lekë. Për kilometër linear. Si do të mblidhen këto taksa? Jo për metër. Si do të mblidhen këto taksa? Dhe a keni ju ndesh me OSHE-n për taksën e energjisë elektrike? Edhe i herë po të them edhe i herë që kjo taksë ne kemi gjetë, se kemi vendosë, bashkia për cilën ka qenë zotëria antarja saj shoqate, e ka pasë të taksë. Pra taksën internetit dhe taksën e linjës elektrike e kemi gjetë, nuk e kemi prek, nuk e kemi rrit, asë e kemi zvogluar. Pra kjo është gjithë e vërtetë e kësa gjithë, janë të verifikush me gjërat. Janë në lanë, janë transparente për publikun, si për shdo të që futët në ebi në bashkisë. Si do të mblidhet taksa e linjave të energjisë elektrike? Po ne kemi mbledhur taksën e linjës energjisë. Pra, edhe e linjë energjisë elektrike, që të kuptomi, kur një biznes do të hapët diku për të kryrë biznes dhe e merë energjin nga X vënd, në Y vënd, pra të ati ku ka qenë biznesit, atërës, ata zotri që e kanë vënd të taksë, se se kemi vendosë ne, a se kemi prekë ne, e kanë vëritur që për kilometre linear do tjetë 10.000 lekë treja. Ka që është taksa e asaj linje elektrike që është zhvillon biznesin dikush, që do marë linje elektrike nga në stacioni filan, tek qendra biznesit, ku e ka zotria për të kujë biznes. Pra, to di taksa janë gënjeshëm, ne nuk i kemi rrit, nuk i kemi prek, dhe nuk i kemi shpik, ne i kemi gjet. Pra që të kuptohemi mirë, i kemi gjet. Kanë qenë taksa, para se të merim ne bashkim. Nuk i keni prekur në respekt të ish kolegu tuaj, apo sepse në mëndën ka pasur interes dhe logik financiare për bashkin? Jo, nuk ka lidhje kjo në respekt të ish kolegu tim, por ne kemi prek paketën fiskale vetëm një taksë që është taksa që sa po shpjegova, taksa infrastrukturës për bizneset, jo për ata që ndërtojnë mënyrë individuale, pra për shtëpijat, për ata që ndërtojnë mënyrë individuale janë 1.5% taksa, është më e ulta në Shqipëri. Është më e ulta në Shqipëri dhe mund ta verifikoni lehtësisht. Pra të thuash ti për dy taksa, taksën e linjës internetit dhe taksën e linjës elektrike. Edhe të thoi zotria që ka qenë kryetari i shoqatës të bashkive të djathtë në atë kohë, dhe e kanë dhe ata ish bashkit që kanë drejtuar të djathtët, e kanë pas vetë, e kanë vendosë vetë. Pra, u po të them, kjo taksë ka qenë vendosë nga ish kryetari i bashkisë Kuksit. Zoti Gjici, jo nga ne. E kuptova. E lëm këtë historinë e taksave, mbase do të kemi mundësi ta verifikojmë në ditët në vijim edhe të shohim si qëndron realiteti edhe në krahasim me bashkitë e tjera. Jemi shumë transparent me taksat. Shumë dakord. A shohim bashkë publikun e me qytetarët? A shohim bashkë tani disa momente nga puna juaj e përditshme dhe takimet me qytetarët që në një farë mënyrë ju kanë vendosur në qendër të vëmendjes edhe kanë shkaktuar pyetje dhe polemika? I shohim bashkë për t'i komentuar. Po. Se galon, haj mirë, si duhet, mirë shi mirë, marim, haj mirë shkirtit, o mirë dhe, si ka pak, se dhe shumë ishtë në kondom, edhe ju të shi respektojnë të regullat e protokollës të nëcisë, se korona, nuk është duki virusit i nëzara, shumë e rëzishtë. Ne të vendosim 10.000 bina që ta gjelbrojmë qytetin dhe bina, kjo është armi e kse punë. Mos lodhin me flepa, se flepa janë kohë. Të mblinin, blini është gjëja më e mirë për pjesë. Edhe ka një aromë. Në Tiranë, kësa alagjë në Tiranë me blinë, po kush kur kalon të alagjë aty, kur sidomos për në dhejë, kur qepi, ka një aromë të jërë sa kohë. Shdukin edhe niza, edhe një shkonja. Një shdukin të gjitha, bim me kësorë më. I një lodhë, ha? Baba, e do pësu shumë. Kujdes! Ky tubi është tubi ujtë, dhe? Po me kujdes! Me kujdes se mos... Shumë me! Tubi i pazaret, tubi i tregët. Meru me këtë punë, jo e vishme cigarë, o zëtërin. Meru me gjemë, kush e thujim këto mërë, qam rrini më dha. Meru me kush me, kush e thujim mërë, këtë gjuna e ka boj, aj tjetër që e ka boj investimin të për mrekullit zote, du të ne falenderuat njëri që e ka boj këtë investim. Ti, ju nuk rrini vërda, nuk i ka me personë kushe dëmdojnë. Hajdi merën edhe me këtët kamerët bashkisë, edhe dhe ndosin një kamerë atjetë, ta ka me ta gjemë kushe thujnë të. E tja rëgullojmë ati se kushe thujnë më të.
i mani këto maskat, e mos takoni njerëz, nuk është ndaj tu, po mirë është nëse ja dhon dorën kujt. Hajde, mirupafshim, siçi jeni mirë. I pat besoj. Mua më bëri përshtypje një këshill që i kishit thënë mos hani shumë mish, se mishi nuk ju bën mirë qytetarve dhe sidomos kjo e fundit që i thoni mos takoni njerin, mos i jepni dorën dhe në fund i përshëndesni vetëm me dorë. Dua të pyes pak në thelb për modelin e kryetarit bashkisë që ju po ndiqni, zoti Gjici. Para një e kemi gjetë bashkimin e Kukësit ashtu siç ju e dini, por tani këto janë gjëra që realisht me qytetarët shumë i thjeshtë, shumë i komunikueshëm me ta dhe ngajherë dhe bëjmë shaka me ta. I komunikueshëm jo dhe aq, se presioni për punëtorët e bashkisë ishte shumë i madh. Edhe kishte deri në kërcënime pash, ta rregulloni shpejt se keni për të parë etj. Ja, ato i shtoni ju, në fakt se ishin presione të tilla, ishin presione pozitive për punën, unë bëj edhe shaka me ta. Ishte shaka. Natyrisht që unë duhet falenderoj gjithë drejtorinë e shërbimit për këtë vërtetë, sepse është një punë e jashtëzakonshme që kanë kryer nga dita e parë që janë fundë bashkia deri sot dhe qyteti ka marrë krejt një formë, këtë një pamje tjetër dhe këtë mund ta verifikoni lehtësisht me kamerat tuaja dhe pa diskutim që ato punëtor janë heronj që punojnë pa pushim, sidomos punëtorët e pasim gjelbrimit që punojnë natën, punojnë ditën edhe në këtë kohë vështirë pandemie për ish vërtetë se kështu që kush punon natyrisht që mund të edhe të gaboj, po gabimet nuk ndikojnë në të tërën e vetë të asaj çfarë bëjmë për ditë pak me... Të hanë mish apo të mos hanë mish? Ju vetë konsumoni mish? Jo, nuk e konsumoj shumë mish për ish vërtetë, edhe pse në Kukës fakt të mish i konsumohet shumë. Vëndet fëtota. Me gjithatë, ka qenë një shaka me biznesmenin që shiste mish dhe ka një aktivitet dhe është një djalë shëlqyrë që ju shërben. Edhe nëse njerëzit në Kukës nuk do të konsumonin shumë mish, biznesi aty do të dështonte. Besoj e kuptoni që i keni thënë atë që ai nuk ka dashur ta dëgjoj kur. Jo, nuk ishte në këtë sensi që në fakt i bëja anti-reklam aty. Por ishte në sensi që për të bërë një bisedë mes njëri tjetrit, sepse njihemi, kështu që nuk ka lidhje, besoj që vajtja ime atje, aty ka shtu gjirat në fakt, sepse edhe më mbrapa dhe në vazhdimsi kemi biseduar dhe ka pas një rritje të gjirës së ati, biznesi, kështu që nuk mendoj që mund tjetë ajo që bëra unë me të një penges për kundar zibilis, janë shtuar gjirët ati biznesi. Njerëzve, ju a jepni dorën njerëzve në këtë kohë pandemija? Në atë kohë, në fakt, jashtë në ambient hapër, ne pa tjetër që kemi kontaktuar me njerëzit, por kemi përdorë dhe maskat ku ka qenë nevojshme. Në një herë me maska, në njëherë pa maska? Një herë pa maska, një herë me maska, në atë herë nuk ka qenë kjakti normativ që sot dalim me maska, në fakt. Atëherë në ambjendet hapra s'ka qenë e kusht vendosje maskës. Kështu që kemi respektuar më së miri ligjit dhe aktet normative të protokollit të shëndetësisë për ta zbatuar 100%, por këto janë gjëra më duken se janë gjëra që mediat kuptohet që bëjnë punën e vetë, por ajo që më shqeson më shumë, më shqeson shërbimin ndaj njerëzve dhe ndaj qytetarëve për cilën ne kemi filluar ta bëjmë më së miri dhe natyrisht me sforcë, sepse kemi gjetë një bashki të rënuar nga ana financiare për ish vërtetës nga keq menaxhimi i atyre që kanë drejtuar bashkinë që edhe flisa i zotria dje për taksat. Edhe pse, në fakt, unë e parë që ai e njifte ligjin për taksat dhe tha që brenda ligjit jenë dhe kjo rritje taksat. Absolutisht, të gjithë e thamë këto që jeni brenda ligjit. Ka rase që thonë këta tjere thonë që ka shkeli dhe ligjin. Kjo është absurditeti pasaj. Jo, nuk ju ka akuzuar njeri për shkeli ligjit deri tani. Zoti Gjici, të falenderoj shumë që ishe me mua. Pyetja e fundit, historia dhe çështja e Veton Surojit, që u bë shumë zhurmë dhe u bë shumë mediatike, është një histori e mbyllur tashmë? A i vazhdon të mbaj titullin e bashkisë Kukësit? Natyrisht që a i është histori e mbyllur, sepse prefekti e ka kthyer mbrapsh dhe ka kryer, në fakt ka zbatuar ligjin, sepse nuk ka një ligj që mund të ai që është qytetarën deri qarkut apo deri bashkisë ka ligj për t'ia dhënë
të tiru, për nuk ka ligj për t'ja hequr. Gjithsesi, ajo bën një gjë e nxituar, në fakt. Edhe kjo çështje është mbyllur, por vjen shumë keq për disa që sepse unë fakt tu jam kryetari bashkisë Kuksit dhe mbroj qytetarët, interesin e qytetarëve kuksian, hasjan dhe po janë, pa diskutim. Dhe që çështja e UÇK-s, e luftës UÇK-s... Nuk do i hym tani çështjes së UÇK-s, sepse nuk kemi kohë për fat keq, por edhe me fjalin që... Sa që ju... të leta mbaroj dhe në fund një gjë, sepse më pyete për një gjë që është shumë e prekshme, shumë e interes. Besoj e mora përgjigje, një e pranua dhe që ishte e nxituar. Ne kemi vujt, lutëm zonë, ne kemi vujtur këtë punë e luftës, dhe ti e di shumë mirë që në Kukës kanë arru 500.000 kosovarë. Ishte e nxituar apo nuk ishte e nxituar? Ju thatë që ishte e nxituar, besoj s'ka nevojë më për shkrim. 2700 kanë qenë ushtarë pjesëmarrës në luftën e UÇK-s. E qartë. Dhe UÇK-n e mbroj, do ta mbroj deri në fund, paska që sot njëri për sot tjetri. Megjithatë, ajo ishte diçka e nxituar. Unë të falenderoj shumë që ishe me ne në radar. Faleminderit. Të uroj sukses edhe punë të mbarë. Natë mirë dhe gëzuar festat. Gëzuar.